Ish kryebashkiaku i Bolqisës Lefter Alla u lirua nga qelia pasi përfundoi dënimin e dhënë me 2 vite burg nga gjykata e posaçme për veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe shkelje të barazisë në tendera. Alla rezulton se është liruar që në 6 gusht nga burgu i Fierit për plotësimin e kohës së dënimit. Ish kryebashkiaku i Bolqisës Lefter Alla në bashkëpunim me ish zyrtarët e bashkisë favorizoi 2 kompani gjatë procedurës së prokurimit publik me qëllim që më pas punimet për ujësjellsin të kryente një kompani në administrimin e të afërmit të ish kryebashkiakut.